Vjon puna në rekonstruksionin e lagjes Lirim, një ndër lagjet më të vjetra të qytetit, që prej vitesh jetonte me mungesa të theksuara në furnizimin me ujë të pishëm, ndriçimin e deri në mungesën e infrastrukturës rrugore. Punimet kanë nisur 2 muaj më parë, e fillimisht është thënë se afati i punimeve do të ishte vetëm 3 muaj, një investim prej afro 670 milion lekësh të vjetra, pritet të jap një pamje tjetër unazës së vogël të qytetit. Sipas kryetarit të bashkisë Drita Leli, në një prononcim të tij në fillim të punimeve, afati për përfundimin e punimeve do të ishte 3 muaj, si dhe shpremtuar se do të plotësohen të gjitha parametrat bashkohore. Gjithashtu, ai është shprehur se punimet e nën tokës është pjesa më e vështirë, pasi kjo zonë ka vuajtur prej vitesh mungesën e furnizimit me ujë të pishëm. E kur kanë mbetur vetëm 1 muaj nga përfundimi i projektit, në terren vjet re se ende është duke u punuar në nën tokë për shtrimin e kanalizimeve, çka do të thotë se pritet të ketë vonesa të theksuara në përfundimin e investimit. Siç shprehen edhe vetë qytetarët, ky investim është një rëndësie të madhe për jetesën e tyre, por punimet e ngadalësuara, kryesisht si pasojë e punimeve në ujësjellës, mbeten problem. Pasi tashmë jemi edhe në prag të sezonit turistik, e kjo rrugë do të ndihmonte në qarkullimin e automjeteve, thon banorët. Mua më duket shumë mirë. Po punojnë. Po punojnë. Për zbatimin e afateve se 3 muaj ishin zbatimi i afateve, duket se do ta kalojnë. Po na pengojnë ata të ujësjellës. Ujësjellësit edhe këta të KGZ-s. Nuk kam përfunduar ata, i kam lënë gjysmë. Po zmaruan ata në këta nuk ashtu të zë. Nuk e të knajqme. Po e që me rritë të shpejta, po betë punë shumë e mirë, shumë si sore biles, si kjo, si kësa rade, nuk është bërë asë njerë. Edhe për këto i falenderoj mu, në zëmëra, në banor dhe lagjës. Thani edhe punë e madhe është, faktikisht. Pun po bët, nuk porim pa punuar. Bile se punojnë edhe e sorarit. Dherim 5, 5 qerek, 5 gjysë. Tani me se ka mundësi, që da bëjnë. Po që po bët punë e mirë. Po bët një punë shumë e mirë. E që se ka mundësi që të marojnë sa më shpejt, aqë më mirë edhe për ne. Për ne dhe për gjithë. Edhe për trafikun. Po të marojnë sa më shpejt, aqë më mirë. Po që po punojnë mirë shpare. Unë personalisht mendoj se po ecë normalisht. Unë si me qanë. Ndoj se e që normalisht se ka gjera që shumë është për ujin. Uj ka penguar, dhe më në ujësilësi, i shtrija ujësilësit ka penguar më shumë se sa të tjerat. Ka ku qa punë, sa e shikoj unë, dhe më thënë. Unë këtu po bëj 25 vjetë që banoj në këte lagje, 25 vjetë. Jam banoj më i ri lagje, se kjo është lagje vjetër. E shumë e vjetër, dhe më thënë, si lagje, jam më i ri unë. Dhe them që kjo është një investim e shë bërë një dyherë të tjera, investim të ushtruar një, isha dhe një cip, po i themi këshu asfalti, nësa kësera dhe mendoj që është investim gogja i mirë. Mendoj se do bëjnë investim të mirë.